I dërguri Allahu thoshte, rrobi nuk e lëviz kamën, njeriu, birja ndenit, insani nuk e lëviz kamën, ditën e kiametit, në kufijat i granic, nuk kalon me shku martë e qërë, për deri sa nuk pytet për katër gjana. Jetën ku e qove? A i po të 7 vjetë jetove? Të dhe, 50, 60, jetën. Rëndirë ku e qove? Pasurien, ku e more, si e fitove, dhe ku e shpenzove? Diturin që të gjohën nga profesor, nga gjallar, nga mësusin, edukator, a punove ma diturin? E këta du të bidhon përgjigje për këto, pasë me frita që ditën e kiameti. A e shka nga shtetjeve që më nga motivu, edhe të jemi matë mobilizu me do punë të mira, du të me mu skene. A panoramën e botës tjetër. Kështë që ka thënë të vajtë kuran? Jo me të që do kullu nëfsin ma ami, jo me të që do kullu nëfsin ma amilet min khajrit muhtara, wa ma amilet min su, të vëndu lau anna bejnëha wa bejnë u amedën ba'ida. Bitën i kjavetit, se cënë nga ju më dhe nga ne, Allah ka me aprezentu punë të mira para vetës, ka me po gatin, po dhe punë të këqia ka me po gatin, këtë grupë duha para neve, kur ti shofë me të qia dhe shirin, të vëndu lau anna bejnëha wa bejnë u amedën ba'ida. Kur ta shënë keqën, që ki bati, ki dëshirë me styje, dhe ose keqës, në distancë e madhe. Kur që nuk distanca 2 metra ta shënë të netë, kur ta kështë shënë që e ki bo, të keqën kushive, vetës, drëbina, anina që ka ina me shë. Kjo ma e keqë kur i një pisa njës, hape se kjo është pa shë. Lumja e pa shë, a i pështon, ti që i mushtë me shë, kur dheqë pa rabul aleminit, dreqë që i lëqët, ato të këqinja që i bo pisë lëqët, a ti së përshuin ka nërë, e Allah dhëtë, menonit të ditë, krejtëve ka një prezentu punë të mira me njënë, punë të qia me njënë, gati, kur ta shërë rrubi punë të qia që i ka do, ka qëtë distonë që i lërë, sa më lërë, iii, kam vokimet une, kam vjedh une, e kam këti shpinë këta, e kam trafëm tina, i kam shumë thikë më shpinë, ki qefë sa më lërë, e kur ta menosh këtë skejnën, gjëna, ndryshojmi, ma ndryshimi, a, dojmi ma bura ma të mira, dy, të shpia qëtër, toka kam e dëshmu për neve, menoni një gjithë tirë që është vërtet, toka, parcela, gjdo se ka me dëshmu për neve, këna shku për të mira, toka ka me dhënë që që kjive, që kjo parcelë, ka me dëshmu, filoni ka falë që mëto, filoni që parcelë i kinire ka falë, dregën e ka falë, jaksin e falë, vikë ka falë, kuran ka falë, ka me dëshmu, ka me dëshmu, edhe keqja. Ida zulë cilët il ardu zilë zalehe, wa akhrajetu il ardu e kalehe, wa kalil insanu malehe, jo me i ditu hadithu e khbarehe. E Allah e përshku kiametit me shumë skena. Kur ka më dritë dritë, toka me një dritë dhe të ahtashën. Kur nëso kjo dhe dritë dhe të mejti. Aja dritë ka më dritë këtë toka, këtë parcete. Aaaa. Edhe toka ka me nëzirë kënejta rëndësien që ka të mojtë, që ka më shirë të tokë. Ka më thënë një rinu, shka u dundohë dhe kjo? Shka u kjo? Ski me rinë akse? Dritë të që të shumë. E a ditë që ajo toka ka me nëzirë lajme. Te qoshi, këtu ka posina. Filoni me filonka. Qapë. Qati ku ka dirë qakë. Ka me dëshmu. Qati, korupcioni dhe shteti. Qati është bërë marveshja me të rathu. Toka, qdo se ka me registru kamera ka. Allah me rritë. E du të me nukëta, që su më shepka. Dëshmija qëtër, dëshmija me laqeve. Truproje, se si për neve këtë ka truproje. Gjatë me laqeve në të shmajtë. Po kësë më shetën dhe. Qdo se registru dhe vedetë. Qdo, kulli insanin, elzen në pari në fi unë në kih, o nuk rëgju johme lë qiamet i kitabën, jenë ka u menshura, ikra në kitabën. Qdo njëri ju të mos qafë, fatë Allah, ja kena vëndos një libër që ka vendor ditët kiametit, Allah ka thot, mërë këtë libër, lezoj e verë. Ska në dhe më të rëgju, lezoj e. Sa namazën, sa zëqatën, sa sadaka, sa haqë, sa putmira, sa tesbih, sa dhikrë, sa ofendime, sa shanje, sa kiber, sa zulum. Vëtë kërë me lecu, së ta lecu edhe të fatit, dhe. E ditë, a do me mëmru? Me laqët. Po, po, te ki po që ditë, qëtë sahat, qëtë moment. Së poshtosh mja? Frenoj vetën, o Jezu. Kujtëse vetën, rrugë e goje. Syni më shqikojnë qdo sen. Veshi. A, këtë to, duhet. Edhe fund, ka me dëshmu gjimtyra, goja dëshmu për tjeve. Syri ka me dëshmu, kama ka me dëshmu,
Dolla ka me dëshmu, shka ki nëshmuj, shka ki prejt, shka ki dhonë, shka ki marë. Kama, ku ki shku? Nuk rej kama. Gjami, gjami, në kafe, në kafe, në disko, në disko, në haram, në haram, dëshmon të rej, nuk rej në asë një sen. Andaj, duhet mi marë masa preventive, prej tash. Puna ka na serios. Jeta qëtë ka serioze. Asë një sen nuk unë shenka. Tu ka për dëshmojka. Pu për dëshmojka. Me loqë për dëshmojka. Vetja qëtyre të trupi. O Zot. Minje është ka tobe. Keqave, minje. Bishmallëk, ja. E di që ka mbohënë. E Allah e qëtë dirë dhe portë të zhjetë mu. E pejë ku minje dhëmbi kemen le dhëmbe le. Thotë për nga meri. Aj që pëndohë, një kemë bishman për gjunojnë. Sigur se nësë për pasfot gjuna. E du për menu, zezër. A ka tobe? E falo.